Edhe pse ka kaluar 2 javë nga mbyllja e tregut të fruteperimeve në tregun e Zdrales, ai vazhdon të jetë i mbyllur. Dhe për këtë arsye, tregtarët kanë zhvilluar një protestë për të zgjidhur këtë problem, pasi bashkia nuk i lejon që të tregtojnë atë vend më, i cili tashmë është kthyer në lulishte. Apeli tyre është që bashkia t'i gjejë një vend dhe të vijojnë punën, pasi me ato të ardhurat që përfitojnë nga shitja e prodhimeve të tyre, mbajnë familjet dhe është e vetmja burimi të ardhurave për familjet e tyre. Unë i sa që të organe kompetente që të menojmë, nëse na jekima, të menojmë, baktine dhe njërë shkanë me kohët, jo njërë unë. Për nëjtë në gjenë venin me shqit, nuk do në mra falë gjonë, do në qenë të akonë, jenë qëtate këti venit. Jam rektori vogullit i Zdalës, që du një zgjidhje, jam prej me lëgushit, 20 bilim tokë, për loj, komi që. Një zgjidhje du të tutëm. Normal jam dhe akord, këtë do si të caktuin bashkia, këtë si të venë tarifin, jam dhe akord, me kushte, me regula, me tana. Por nuk du me në alonë shkelë. Se, kina pa morë ka 4-500 lek mollë, edhe u anullu tregu fillë momentet, u prishin mollit, makinë u prish. Ate, a desh mu ljarë mu i herë, dy ditë pora, mos merë një punizim, përfitoj si nuk paguj, sigurime, jam tregi lirë, nuk mollë. Këtë du të me pranu, por du me në acaktu vendin, du që tip shpijet për me shqit mollin tim. Na prit me dy jo, na thonë mos dy jo, shkini përgjigje, ta së vim, thonë edhe 60 tjerë, ku më harë shpijet jonë, ku më harë shmi tonë. As pension, as sofisen. Po nëse u japin vend tjetër bashkia, jeni dakord? Po jena dakord, edhe paguajmë. Po em letër si tonë, si tonë në botën, edhe paguajmë. Në i përgjigje, jo të kanëshme. Ose fije përshtarë që për ne. Të kësa i zonë prit gamorë, sa dolin barë. Doli bori, sofi gamori. Kja është për me qitë e shkrujet, kja është tonë aja esenë të muhabetit. Prit e është e gjatë, shpia jonë që të të hajnë, fit. Në dëna me kanaorë sot, të kju, me marë një venim që ku me hangër bukë na. Asë një torbën nuk e kana nga shteti, asë nuk në përkra kush, për me marë asë një torbën. Fëmija jonë ku të të halë? Asë një përgjizje, ne në kanë thonë, hajdini edhe herë sot, do të japim një përgjizje të mirë. Kush nuk në kallon, asë një përgjizje me rezultat demësa. Apeli jonë ashtë, i lutën në bashkisë Shkodër dhe kryetarës bashkisë Shkodër, që jena qytetarë të thjeshtë. Në punojmë sot për me hangër sot, të në gjenë një vend të sektuam, në bazë të regullave të shtetit, i përgjizjen e shtetit me gjitha dokumentat edhe që në atakon të takës bashkijet. Ndërko, një nga tregtarët prezente në këtë protest para bashkisë së Shkodrës, shprehet se bashkia nuk i përgjigjet në numrin që ka vendosur në dispozicion për familjet në nevoj. Ajo thot se ka tentuar disa herë të vjet në kontakt, por asnjëherë nuk ka marrë përgjigje. Si ka mundri që një numër bashkia, kolon aty në kanë televizorit, unë e kam marrë për mja që halet, absolutisht të nuk të egziston të numër. Unë e kam marrë numërin e shkreta për me që halin, të jo për me unjof me te. Po me që halet e minja se tash 4.000, burre, gru dhe 2 pleqë, për zote kur ku marrë në hanën të oksa. Komunikimin e kanë pasë në përmjet ati numër. Po të sjaroj, është mirë që me jaqu një mesaj, sepse përshka kësë është vjetë një numër, dhe është tonë Shkodra që mundë përshme të padalë aty. Ti, me jaqu një mesaj, jam filani, a banën filanën, kam i këto shqetsime. Dikush të këtën përgjigje të garantoj. Për të bërë të mundur normalizimin e situatës me tregtarët e Zdrales, ka qënë prezent shefi i policisë bashkiake Anton Hasan Papaj, i cili, në komunikimin që bëri me tregtarët, i siguroi ata që shqetësimet e tyre do i transmeton të kryetarës e bashkisë Shkodrës.